Blenduari asiston, getuari shënon. Një gjë e tillë ndodh shpesh, por në një fushë të vërtet futbollit. Madje, binjakën nga Suare ka me mbiemrin Kryeziu, janë duke bërë karierë në Gjermani. Unë jam Blenduari Kryezi, 16 vjeç dhe luaj në Gjermani Ligën e 5 për FC Speyer U18. Allaj e kam pozicionin defensiv. Unë jam Getuar Kryeziu dhe jam edhe unë 16 vjeç me këta binjak dhe luaj për FC Speyer Ligën e 5 Gjermani. Lidhja e fortë që kanë me zvete reflekton edhe në fushë. Varet tash na normal me këtë ekipin, luina kush ma qëtë topin, po qa tyti qa të video të parë, keshë na ditë që po luina gjithë bashkë. Po normal, me pas rastin që ashtu të mua qëtë këtë topin gatë, pëse mos me marrë topin, me jopë gollë. Ina ma shumë, kena kësibe, që shme thanë, shanca, kësë kjo një shumë mirë, një ma shumë se ata letarët tjera dhe edin që jam ma i shpetë ata tjera, ata një qështu të jopë gollë. Une e di këta përmenç, e di qësh hecë në futbol, Odaj div mi a gjujt lëvizje topin kur t'ja gjujt në larkë, ky e din që kam ja gjujt edhe nisët mi a jap gol, unë që shtu e bëjnë asistimet. Binjakët e lindur në Leshantës Suarekës, stërvisin edhe individualisht, duke punuar fort që një dit të arrin ku synojnë. Pikërisht për këtë arsye, ëndrat i kanë të mba. Një dy herë një avë që shtu ekstra futbol veç, se 4 herë trening, tani që aty ku i kena do ditë thatë, veç një ditë e majna pëshin një avë, sa për që më thënë, më ba marrë në veti. Më marrë dhe tani po dalëm nga dytë, a e marrë ma një shokë nga shta me veti. Kena dhe një shoka. Edhe me ata dalëm bashkë, edhe për tjera t'i kena, ata lujmë me shtetë Gjermanijës për tjeri, edhe ata ma marrëm gjatë trening me veti. Unë e kam preferu gjatë Barcelonën, këto janë andrat shumë të mdhaja, për që ata kam qef me lujtë në Bundesliga, fillimisht, edhe... Për ekip Bundesliga kam qef për Dortmundin. Unë kam qef për qësi si Leverkuseni, ose qëto se aty i majnë këta letarët e ri ma mirë, edhe aty i rritën letarët ma mirë. Dashuria që kam për Kosovën do t'i shtynë të ata që t'i thoni njo edhe një ftesë të mundshme nga kombëtarja e Gjermanisë. Po, ëndra ime është për me lujtë për Kosovën, unë nam dheq, e kum desh gjithë edhe e për cjalli gjithë, edhe unë e kishna anullu Gjermanien më ma qëve për me lutë për Kosovën. Edhe unë 100% kishna tha mund cirë dyat direkt për Kosovën, s'pe thamë veç para kamires. Përdu më kanë qështu, po Kosovë ka kumë lindë. Kjo në zemër ma shumë atë se përshamë mund cirë Gjermania ata. Unë direkt për vend tem shkojnë me mirë. Se këtë rritë nga përshamë i malë edhe tani me lutë me ata të mlajtë. Së më hinë zemër diqish me lutë për Gjermanien. Blenduari paraqitet si mesfushor defanziv për shkak të vizionit për lojë dhe agresivitetit, kurse Getuari ka një shpejtësi të atashme dhe efikasitet para portës, çka e bën atë rrezikshëm për çdo kundërshtar, teksa ka shënuar plot 43 gola në një edicion të vetëm.